Porsche Cayenne 2015-ës, 3.000 naft, i ardhë nga Amerika, shumë i bukur, është versioni facelifti gjeneratës 2 të Cayenne-it, është me këto fener LED, po dhe 4.4 qark, ka dhe këto daytime running lights LED që janë këto. Sensor të parkimit para, dizajn i bukur ky i Cayenne-it, diset i ka 21-she, edhe gomat në gjendje të mirë. Me blind spotat e pasqyrat, me keyless go, gjonat e zi ka me leje para mrapa. Mrapa është me këto stopat e faceliftit që janë më të bukur se ato trum Lacoste që ka për facelifti. Ka difuzorin e vet, 2 marmitat, sensor të parkimit, kamerën e parkimit. Ky është motori 3.000 naft, V6 me turbo normalisht, ka 262 kuaj fuqi edhe 580 Nm tork. Kamera ka 8 marrësh automatike. Shumë motor i mirë, është përdorur në shumë modele Volkswagen grupit, Audi, Touaregu, te Porsche, gjithani është përdorur si motor. Konsumin se ka shumë të lartë, plus që fuqi ka për 8 se ecën sa të dush. Motor që i përshtatet kësaj lloj makine dhe ecin mirë, s'kan probleme. Sistemi audio se ka Bose, se dilet me memorie elektrike, me lambar support edhe me këto leg extensions. Është me extended leather, ka lëkurë dhe pjesën lart, plus pjesën e crosscoatit këtu. Nga që është me keyless go, vetëm me lëviz tek këtu edhe nizet. 204.000 km ka makina. Tapicerin e ka shumë pastër, është full panoramike, hapet komplet tavani. Sedilet me ngroje, me ftoje, klimën me 2 zona. Kjo është pa amortizator Mayer, ka sport modin këtu edhe traction control in off, ka bllokimin e diferenciale për on-road off-road, orën analoge këtu lart, cross-coating siç e thash me qepje komplet. Pedal shifter plus minus antimon. Edhe këtu mrapa shumë e pastër, ke hapësirë para, ke hapësirë lart, është me perde elektrike, air venta këtu, sedilet me ngroje dhe mrapa, ke mundësi edhe me shtri çik këto sedilet. Opsione ka edhe ekonomike është se nuk ka gjë kjo 3.000 naft. Çmimi për këtë Porsche Cayenne 3.000 naft 2015-ës është 20.000 euro i diskutueshëm. Pranohen dhe ndrime, makina edhe më të vogla, po edhe më të mëdhaja. Numrin e kontaktit e keni këtu poshtë, ju uroj gjithë mirat, mirupafshim.